Tani do fillojnë ditët, shohin që nuk ka ujë, në Shqipëri nuk është vetëm Tirana, nuk janë vetëm qytete mëdha, kemi edhe zonat rurale të cilat kanë një problematikë kështu të madhe me ujin, kështu që po, uji është një problem madhor i përditshëm se shqiptarëve, kështu që pyeti suaj nëse do të kemi ujë 24 orë, druaj që nuk mund të përgjigje me një po, do të marr kohë, do të marr investime, do të marr shumë kredi, do të marr dhe rritje tarifës çmimit të ujit. Ajo rrit para disa vitesh, do të rritet përsëri. Kështu që do të marrë absolutisht shpenzime, gjithë çështja që qëndron që të mos ketë dhime dhe që të ketë një angazhim në respektim të këtij po themi të pretendimit, të detyrimi, është i detyrim i autoritetit publike, bashki apo shtetërore. Ndërsa momenti i dytë si ta lexojmë këtë vendimarrje tani një vit para zgjedhjeve vendore të vitit tashëm, kemi si qëhet me ju. Unë jam një ish qytetar bashkiak dhe nuk e kam shohur absolutisht, kjo është një nga betejat e mia si ish qytetar bashkiak, të cilave realisht jam angazhuar fort dhe perceptimi i parë, leximi i parë që do t'i bëja, leximi politik, kam një ndjenjë sikur kandidatja e ardhshme e Bashkisë Tiranë nuk do të jetë Erjon Veliaj, por do të jetë Zonja Bauku dhe më duket si është një goditje nga kryeministri, pra nga qeveria, për t'i thënë Erjon Velis, po edhe ndonjë kryetari tjetër mbase pak rebel, shiko, ju dështuat me ujin dhe tani e tuetje, do t'i japim Zonjës së Bauku, ministres që arriti të bëj reformën e ujit e tjerë tjerë. Pra, kam frikë që mund të jetë vetëm një vendimarrje politike para zgjedhjeve për të afruar artikulimin dhe ta quajmë të ministres Pauku drejt një artikulimi lokal. Uji është një problematikë lokale, pasi UKT-t, ujësia si kanalizime Tiranës, UKF-ja që treguat dhe një imazhin tuaj e fjerit, e të gjithë qyteteve janë në procesit të bashkive, dhe duke bërë këtë lëvizje, pra, ne i dobësojmë këto bashki dhe fuqizojmë si kush një ministre, e cila me sa që duket mund tjetë po, ka patur zëra dhe kandidate për tjane. Pra, kjo mund tjetë një ledzim politik, atë që velje nuk e bërë do të për 8 vite, pra ujin, reformën e ujit për qytetin e Tiranës, me kostot jashtë zakonshme, duke rritur e çmimin, pa uku mund të bëj një kohë në shkurtër. Pra, është një goditje, kam përshtypjen, nën brez. Ledzimi dytë që mund t'i bëjmë është një ledzim administrativ. Ne kthehemi pak mbase për te politikës. Ka një problematikë. Uji është një e mirë e cila është duke që është e përditshme, pra dhe përpasoi hyn në parimin e subsidiaritetit, që do thotë duhet të ofrohet si shërbim sa më afër qytetarit. Kjo është e arsye pse është e decentralizuar, që do thotë menaxhohet nga bashki. Një bashki për shembull, e cila mund të jetë një zonë veriore apo jugore, pa rëndësi ka, por që ka territor të boshur me ujë, nuk ka pse për shembull të ketë një prioritet të madh, sepse thotë unë mund të bëj një investim të vogël dhe siguroj qytetin tim me ujë dhe përpasoj buxhetin lokal, unë e çoj tek infrastruktura rrugore, për shembull. Një bashki tjetër e cila nuk e ka këtë problematikë, investon më shumë tek uji, pra ka variacione nga qyteti në qytet dhe përpasoj menaxhimi i drejtorive të agjencive të ujësisë kanalizimeve i vjet bashkimeve në mënyrë që të adaptohet specifikave të territorit. Në momentin që ky menaxhim tani shkon drejt shtetit, ne flasim për një centralizim, që do thotë e largojmë këtë vendimarrje nga qytetarët dhe duke bërë këto janë pyetjet më të shtrenjtë, më të keqe, më të mirë, uri do të jetë 24 orë apo problematika që mund të lidhet me një privatizim potencial. Ne këtu shkojmë tek çështja e tretë, që është çështja e menaxhimit. Kishim 61 bashki që do të thotë po, 61 drejtor, UKT-sh, ujësies, kanalizimesh etj etj. Tani do të kemi 15. Po kjo 15 që ai përfaqëson në reformën territoriale, por në fakt janë në ministri, pra është një pronar, nuk kanë 61 bashki. Pra do të kemi 61 drejtor në nivel bashkish, 15 drejtor në nivel rajonal dhe një mega drejtor në nivel kombëtar. Po si do të jetë tarifa? Qytetarët e Tiranës do të paguajnë po kaq sa të Korçës, të Shkodrës, të Tiranës dhe Vlorës, apo këto 15 entitete do të ofrojnë tarifa të ndryshme. Por kjo na çon një problem tjetër, barazisë para shërbimit. Në momentin që është shteti furnitor, me të marrim krahasimin për energjinë elektrike, ne kemi një tarifë kombëtare. Tani do të kemi disa tarifa rajonale, pra në funksion të këtyre 15 ujësisë kanalizimeve rajonale. Po kujt i përcaktojnë këto 15? Janë thjesht gjeografike apo janë administrative? Administrative do të thotë që duhet i korrespondojë hartës bashkive. Nuk është rasti, do të ishin 61, do ishte shtetërore 100%, do të kishim një ministri, një agjenci kombëtare, një tarifë kombëtare që do të kishte një çmim të universalizuar,
ku për territoret pasën më të varfra mund kishtë në njoj subvencionimi nga shteti, për territoret më të pasura të paguanin sigurisht në një logjik solidarizimi kombëtar. Edhe pse për thua territoret të pasura në Shqipëri tingëllon pak si paradoks termash, zoti Kraja. Sigurisht, e kanë rrafshin ekonomik për të ardhurat. Nuk ka asgjë të keq që fund fundit po duhet ta pranojmë Tirana është më e pasur se Kuksi apo Gjirokastra. Sigurisht, sigurisht. Në sens ekonomik nuk besoj që ka kish kuptim. Pra, edhe kjo më çon në pikën e fundit. Privatizimi që do të thotë ekziston në Bashkimin Evropian, një kombinim mes në gjithë Bashkimin Evropian, mes entiteteve publik të deleguar apo dhe privat, dhe ka gjithmonë përgjithsisht 30-30-30, do të thonë në shumë bashki është komplet shtetërore, në disa bashki është shteti që ja delegon një entiteti si formë në SHA-s, ku mund të ketë aksione private, por mbetet shumica e shtetit, por dhe ke edhe raste edhe në Angli,